Pas ditë në sështunë, së zhvilluar takimin dërmjet të utës dhe kamzës në ambjente dhe palestrë së bathore si vlefshëm për gjysën finale të playoffit. Një përballje dominuar nga djemë të detit të cilët regjistruan një fitore bindëse me rezultatin 66 me 119 pik. Kampionët në fuqi arritën një shkëputje dy shifrore që në fillim të lojës duke administruar rezultatin deri në fund të takimit. Një fitore thellë dhe bindëse të Uta Basket, e cila i hapi dyert të finales së madhe ku do të përballet me Vllaznin e Shkodrës. Skuadra e Utës e mbylli këtë seri 2-0 duke i fituar të dyja takimet.